nisur qoftë dhe nga interpretimi gramatikor janë forma të reja. Ala. Historia me këtë reformë në drejtësi kësaj radhe është e tillë që në parim ishin të gjithë dakord dhe aty u ndërpre implementimi i saj për shkak të largimit të opozitës nga kuvendi. Dhe pas e u bën ligjet në bazë për zbatim të kësaj, u bën ligjet të njëanshme. Në fakt filloi më herët, Genci filloi që me 69 votat e Arta Markut kur ne ishim ende në parlament. Tash çfarë ndodh? Deformimi. Çfarë ndodh? Zoti Meta e ka atribuar kontestin e tij. Dhe unë jo më kot u thash që sot po zbatohet një skem midis sasisë dhe cilësisë. Pra, midis drejtorëve të bashkisë, ë? Kapet arrestohet Berisha dhe futen 20 drejtor për të bërë treguar gjoja e ekuilibrit. Nuk mund të krahasohet se nuk është ky kursi i këmbimit. E para një drejtësia nuk merret me këtë punë. Një sekond. Jo, ta them unë. Procesi dhe pa rregull. Sot ke drejtor që bëjnë burg për këtë pushtet dhe nuk flasin. Si ka mundësi gjitha çështjet e korrupsionit nuk kanë bashkëpunëtor drejtësie? Në çështjet e korrupsionit, si ka mundësi? Nuk e di, po nuk do bëj sot gjithë analizën e punës së SPAK-ut. Nuk më thirr ditë tjetër. Jo, patjetër do të thrasë ditë tjetër. Unë dua të di sot. Tashi, prit një sekond. Një sekond, pra ne kemi. Ne kemi. Asa me një kërcënim nga SPAK-u. Ne kemi. Asa me një të vetëm. Ne kemi vënë lakmusin dhe ne sot konstatojmë që kjo majorancë po ekzekuton skenarin e saj nëpërmjet SPAK-ut dhe drejt kalendar politik, fund e krye. Fund edhe krye. Dhe mendoni që radha është jo, s'është radha. Atëherë detyra ja sipas kalendarit që ju lexoni. Aleancat politike kanë prioritete të përbashkëta, ë? Edhe mënyra e kontestimit edhe konsumet e njërën tjetrën, e kupton, të gjitha janë pjesë e një optike politike të një aleancë të caktuar. Dhe procesi i parregullt ligjor, shiko, ç'është opozita? Opozita është gardiani i kësaj majorancë që ka futur në drejtësi. Dhe nuk mund të rri Ilir Meta pa e thënë kundër reformës në drejtësi se çfarë po bën kjo. Ky SPAK sot, se e kam thënë, janë 3 SPAK, nuk është një SPAK, po që janë brenda një godini okay. Si prishin punë njëri tjetrit. Prit. Kjo është historia. Pastaj, pjesa tjetër, kur kreu i SPAK-ut nuk i drejtohet si prokuror, po i qonë mesaje dhe e ka thënë copë këtë mua betë, se nuk është fshijet, pa nuk e dim, shiko, a i nuk është aq i pa mënqur. Deklaratat janë deklarata, jo, fakte si dhe deklarata. Provat janë fakte dhe prova. Ku janë fakte dhe prova? Atere, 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 Po në ka. Telefonin e Zotit Meta? Jo, mos, jo, telefonin e Zotit Meta, gjemu, ka një problem. Investigoni dhe çfarë po ndodh në krahun tjetër. Mos shikoni që kjo rezistencë që po bën opozita sot. Genci, është... gazetarët mund të investigojnë, por kur një politikan merr përsipër të denoncojë një ngjarje, duhet ta denoncojë deri në fund. Nuk mund të thotë një mesazh dhe thotë investigojeni ju se unë ndizje rrugë. Nuk e pengon asnjë gjë zoti Meta. Më shumë se ç'duhet. Ju bën më shumë se ç'duhet. Ç'do thotë më shumë se ç'duhet? Po më shumë se ç'do limit të strategjisë të komunikimit. Kush vendos limitin se sa duhet? Bëj edhe këtë gjë të zësh më merr sikur kjo se sa prokuror. Ti të gjejë nuk e çndron se gazetari. Ti gjendë statusin ti si prokuror. Një prokuror është një gjë tjetër. Prokurori shpreh me sa herë del për brap. Jo, un kam një dimë racionale. Ne lutem që të arrijmë të kuptojmë njëri tjetrin. Dhe çfarë dua unë të kuptoj sot nga Zoti Meta dhe besoj edhe shumë të tjerë. Vetëm Zoti Meta si skep kod i ka rënë ballit. Ky është problem, po. Doni se shikov. Tash ti do mani që tha, gjykata vendosi themi ne do e tani lexoje. Ndërsa këtë që e thot, e kupton? Shkon nëse ti lexon qëllime dhe strategji dhe jo, pyetjet. Ska që më ai thot, ky nuk është prokurori. Më fal, po po tash jeni da. Jo da. Një nga liderët e opozitës thot, po shikoj, shikoj, dhe Verbi Berishës. A e kupton? Ata, shikoj, Berisha po përbat me proces të parregull ligjor, pa taksi. Unë sot duat kuptoj. Pa taksi. Unë sot duat të kuptoj me. E kupton 6 muaj lideri i opozitës në 2024-ën që prokurori nuk thot kush është prova, nuk ka një fabul të ngjarjes. Nuk ka akoma fabul dhe mali zgjat i afati. Përse zgjat ta bën? Jo të gjitha. Jo të gjitha në një moment. Është kalendari politik se afati janë të tjerë. Afati është i Ramës do. As prokurori nuk e din se kur do të çojnë atë çështje gjyq. Në këtë situatë, opozita do luftojë.